gjithë një prirje të dukshme që ka emisioni nda historisë, traditave dhe kulturës, nuk arrojmë që kjo është një realitet si përror, si, për or, si për mbi jetën e njeriut, sepse nën të ka një nështres tjetër, një realitet tjetër që është jetëa e përdiqme, pak e mërzishme në njëherës me që përsidjet përdit, ditë, po para se të mendoj dhe të filosofoj dhe të debatoj për gjirat e ndryshme, njeri ka nevoj për një strej, për një qati, për një jatak, për punë, për para, për ekonomi familjare, për të shqyërë të mirë, sepse vetë ma jo kryon mundusin që të kalosh në një realitetin estetik. Pra ndaj, kemi fëtuar her pasere njërës që flasin dhe për halet e përdiqme të jetës njërezore, për të mos kryuar një bot ideale të të përuar, dhe për mos të të të, të zuar, më shumë se shduhet emisionin tonë. Kemi folur këtu për mbrotjën sociale në sistemi tonë shokiror dhe shtetëror, me zonjën Margariti, ka ardhur një djali a loqit që të rajtëron bisneset e pazarit me problematikën e tyre, që është ekonomia e sotme. Kemi folur për turizme familjar dhe ekonomi familjare në një, një bëjtin, një në një vilë në fshatë në Simseneli të Zotit Flamur Shuaipaj, dhe sot kemi tëftuar një njeri të bisnesit, Zotin Spiro Ligu, me një, që ka një, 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 një njësi e, bisnesi me emrin brillant, dhe është besoj që është një emër jës... që justifikon atë. Uh, unë jam shumë i knakjur, sa heri i për më rinis, ne brezit tonë është një brez që mund të këshiloj në përvoja jetës, për të rinjtë janë më të përpurora se ne dhe ne duhet të pranojme e knajësi atë sukses që kanë djemë tanë. Këj iftuar i soqëm, Zotë Ispiro, është një djali t'il dhe besoj që në dialogun me të do ta kuptoni edhe më mirë, pa sepse ju shumë një njërës e njëfni se mund t'jeni klientët ti, ose njërës që keni mardhënet shokirore, miksore, kërshkira e të tjera me ligajt. Uh, Smiro, miserde. Për shëndetje, Zoti Thanas, ju falenderoj për ftesën dhe i urime për emisionit. Nuk të them, Zoti Spiro, se të kam djalin e mikut, edhe <laughs> jemi më shatar me djalin tim. Ju falenderoj shumë për ftesën e emisionit ne të flasim me ju, me ty, për një emision me titullin të jesh i sukseshëm në biznes. Duke të reguar historin të unë mendoj që njerësit mund të mësojnë diçka, ose mund të nëzitem për diçka, se ka njerës që akoma nuk mund të jenë orientuar si duhet në jetë në ere ekonomike, se jo të gjithë e kanë kolla e këtë gjë. Po të fi... njësin një pjotet me radhë dhe do të kuptojt vetë shpegjimi pasaj. Si hyre në rrugën e biznesit dhe cilat janë fillimet e tua? Atëhere, uh që të tregosh për historinë e suksesit të biznesit tim, do të duhen disa emisione, por un po mundohem ti përmbledh në një emision të vetëm. Ë uh, ishte e qershori i vitit 92. Po e tregoj në trajt histori. Si do të shohë? Ishte e qershori i vitit 92. Sa po mbarova klasën e 7 të shkollës 8 vjeçare të ciklit 8 vjeçar në atë kohë. Ë uh, dëshira për të për të dalë në treg ë uh, ishte shumë e madhe por mundësit ishin shumë të pakta. I kërkova familjes time në atë kohë të mjepte një bugjet të vogël për të filluar dhe të shisja me një tezg në treg. Familia nuk ma kurseu, ma dha, atë ajsa kishte mundësi në atë kohë dhe unë me vrap shkova tek magazina e vëlezërve si në atë kohë. Në, në Tiran? Jo, në Gjirokastës. Dhe aty bleva ato që unë mendoja si fëmi që isha. Isha në moshën 13 vjeqare. Bleva qokolata uh, të famshme të asaj kohë e hilal, bleva biskota, qunqakiza, paketa, cigare, pije freskuse që sa po kështë ndalë se demokracia sa po kështë e filluar të luzonte, dhe unë gjitha në kryet varoshit dhe bëra një tavolin të marangozia e vjetër që ka i qenë aty. Uh, pas i bërë atë ditën e nesërme, në paratit... Në paradis... kërëj të varoshit, ku i atë, e marangozët... Të marangozët, të... ku kanë qënë në atë kohë. Në në qarë, po. në, në sosë. Po, në... po, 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 po. Uh, aty, mora dhe bëra një tavolinë, ditën e nesërme, me tavolinën dhe me një qanë, ku kisha futur produkte që do të trektoja, dola të kështëpia e një qitelit, për balë gjimnazit... Dita e parë, në dori Dita e parë ishte shumë e mirë, pasi pas tregu ishte jetur për produkte. Uh... Pas i mbarova derin rethorës një të drekës, mora ta volinën dhe zbrita poshtë në tregun e qytetit ku kishte disa trektar të pakët në numësh. Do me thënë, sa po kështë e filluar të lullizon të trektia e lirë. Me tezgën, e vendosa aty në një vëndës dhe fillova të trektoja. Pas të kaluan, që mos gjatëm shumë... Në në zënës i mirëti? Unë ishe në zënës, do me thënë, i mirësh, në mësime, mesatar dhe i mirësh. Nuk të dhëmbi kjo punë, jo, e vazhdoj edhe shkollën, thuj. Atëhere, do të ta them pak më pas. Pasi, pasi kaloj disa, disa kohë në biznes, erdi shtatori që unë duhet shkoja në shkollë. Me mëndje të biznesi, por shkollën ishte shumë e rëndësishme për mua shkolla dhe shkova në shkollë, zgjodha shkollën. Në dhjetor të vitit 92, një grup prej fëmijësh, prej 300 fëmijësh nga Dropulli dhe Gjirokastra, do të shkonin në Qipro, kishte një organizim për të shkuar në Kipro. Në në këtë moment, ë më ra rasti që të isha dhe unë pjesë e këtij grupi. Shkova në Kipro, udhëtova duke me avion dhe me autobus deri në Athinë dhe aty në Kipro në në një sallë të madhe na pritën rreth 300 familje kipriote. Ë këto familje kipriote na mbajtën rreth 20 ditë nga data 20 dhjetor 1992 deri në e, 10 janar 1993. Kjo familje më përkrau sikur të ishte familja ime. Uh, më pak dhe ditën e fundit Jetonin bashkë të gjithë. Jetonim bashkë, po. Dhe. Ditët e fundit të kësaj vizite, nuni im, një zotri burr, quhet Iraklis Haralambidis. Mund t'ia thuash se se në Iraklis në, Haralambidis, në e, një zotri burr më ofroi dhe më donë të të më ofronë të ditë që unë të, të hecja në biznes. Dhe më tha, qëfar ëndre ke në jetë? Ëndra i me e vitit 93 ishte që unë të kisha një kiosk ose peripter ose që i thoshin ata në gjuhën e tyre. Uh, a i më pyëti se sa lek dueshin për të realizuar këtë ëndësh. I thash një shumë lekësh dhe, dhe u të gatshëm që në qastin e parë për të ndimuash. Uh, pasi u ktheva në Shqipëri, gjithmon, me, gjithmon për të realizuar rëndrën që unë kisha në kok, ja parashtrova familjes time se isha fëmi në atë ko, 14 vjeqë, ja parashtrova ndrën familjes time, sova dhe të hollat që më dhanë në në rritë në Qipro, dhe e, realizuam brënda vitit një kiosk të vëndi ku sot mba emrin dyqani brilantës. Në vitin... Vatan i ri, femelia. <laughs> po, në vitin 93 filloj... A që shesh akoma? Po, a që shesh. Mm, në vitin 93 filloj uh, puna në kiosk. Kushtet ishin më komode uh, dhe të ardurat ishin më të mëdha. Duke e krasuar me tregun. Në... Më pas, filloj dhe të zgjeroj trektia dhe unë fillova kontaktet e para me trektar nga Tirana duke shkuar në Tiran, filova të zgjeroja dhe artikuit. Por, kjo gjë mua më pengonte pasi unë isha një nëzënës, nga klasa e tëtë shkova në vitë parë gjimnas, e bëra në shkollën e mesme industriale, e kam bërë shkollën e mesme, për elektrike, dhe por kjo mua më pengonte për biznesin tim, pasi kishte që unë do punoja në përgjimnas, Qa? Bas e vetëm, ose në ditë pushimi, ditët e tjera unë shkoja në shkollë. Dhe kjo s'ka mbyllëdej. Më pas, pas i u zgjerua aktiviteti, arritëm që fillova dhe shtova shumë artikuit. Kjo s'ka ime u bëje famshme, pas i fëmijët e Gjirokastrës, që sot duhet jenë bura, e mbajnë mënd që vinin dhe blenin kompjuterat Terminator dhe Nintendo, kasetat e tyre dhe ishte e vetëmja kjost që, që në atë kohë ishte bërë e famshme për këto produkte. Kras tyre produkteve ne shtuam dhe artikujt e tjera si panorama, abazhur, shampo, parfume, që ishin në moda herë. Që ishin në, në modë, po dhe tregu ishte shumë i uh, bosh. Ishte bosh dhe ishte shumë i etur për të bler produkte. Ëh, uh, kjo vazdoi, kjo, domethënë, harriti deri në vitin 2000. Në vitin 2000 u uh, mbyll kioska dhe ja la vendin dyqanit uh, Beauty Shop Spiro që e mbajti emrin atë kohë. Uh, dyqani Beauty Shop Spiro i sotmi Jo, jo i sotmi, i sotmi mirë është brilant, do me thënë kanë kaluar të gjitha në emër brilant, pas i brilant që flasim, sot është një marke registrua në ministri, do me thënë... Kushe vuri këtë e mërë i kësaj? Brilant. e uh, kanë vendosur familja ime bashkë me mua. Uh, Në vitin, në vitin 2002, në tetor të, të vitit 2002, të flasim me data të sakta, hapi dyërë të dyqani më modern një kohës, Beauty Shop Spiro. Në këtë dyqan, krahas artikujve të tjerë, ushtuan dhe shumë artikuj si çanta grash, suvenire të ndryshme, bijuteri floriri, bijuteri argjendi, ordore, do me thonë, ishte një nga dyqanet e para, të këta, e para me këto lojë. E para dhe më modern të gjithë rajonit të jugut, jo vetën të Gjirokastrës. Do me thonë, Biti Shop Spiro ishte më vinin klient që nga Fieri, që nga Tepelena, me Maliaj, Saranda, po e po, Gjirokastra, nuk bëhet fjalë. Dhe kjo uh, histori e dyqanit uh, Biti Shop Spiro vazhdoj deri në vitin 2010. Në 31 janar 2010, uh, Byti Shop Spiro i erdi koha që duhet të bënte një rekonstruksion. Arsyeja e këtij rekonstruksioni ishte se në po, ko... pallatin e sotshëm që ajo apo jo. Po në objektin ku është sot uh, Brilanc. Ë uh, koha kërkonte që të evolonim, të ecnim përpara. Dhe hecia përpara ishte ë uh, duhet të kalonim nga dyqani modern që ne mendonim në 2002 në një dyqan super modern në 2010-ën. Për këta është sy e mua modesh mu të merja një dyqan i objekt tjetër me qira, që puna mos ndalonte. Në vitin, në 31 janar që mos të asë shumë, në 31 janar 2011, janë gëdëndur se këtë djersitur. Po, po janë janë me mund, me djersë, me sakrifica, me pengesa, nuk harrojën datat Me pengesa dhe me çdo gjë, por është po suksesi më të vjetër ndërko ti mbajmën. Është suksesi në fund që mua më bën në krenar për këtë që jam sot. Po të kisha bërë më mafi, do të harrojë ato të fara. <laughs> nuk e njeh fare. Jashtë punës nuk njeh asgjë tjetër. Nuk kam firmosur kur në jetën time në një bordero shtetërore. Jam 44 vjeç sot që flasim. Të them. ë uh... Në këtë në vitin në janar të vitit 2011 mbaruan punimet e dyqanit të ri që do, që do hapej. Ndërkohë Beauty Shop Spiro ngeli tek një objekt tjetër, tek objekti i Zotit Osman Buzo, që e ka marrë me qira dhe e kam akoma, e kam akoma. Dhe tek ky objekt neve morëm dhe dhe realizuam uh, kalimin e biznesit Beauty Shop Spiro. Ndërkohë Në datën 31 janar, u hap Brilliant Jewelry and Watches. Dyqani më modern i kohës, nga ku kishte markat më të mira ndërkombëtare të orve, të bijuteriëve të Floririt, të bijuteriëve të argjëndit, të syzave të diellit. Gaj Merina at koti, e, do ta shpjegoj pak më pas. Ëh, të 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 orve, të parfumeve, të kozmetikës, të çantave të grave. Domethënë në qofë se në një, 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 një zonjë një dyqan aristokrat në qofë një zonjë del nga shpia dhe sot që flasim nuk është e nevojshme që të shkoj në një dyqan tjetër apo të mendoj në dyqan tjetër aty i gjen të gjitha i gjen atje. dhe markat ndërkombëtare të cilat do ta them tani për pyetjen që sapo më bërat ë uh, kanë të bëjnë me kompanitë për katse nga unku furnizohem do të them ishte e vështirë që në vitin 2011 të thoje që unë shes orë të markës Swatch. Ishte shumë e vështirë. Ishte shumë e vështirë të thoje që unë shes ordore të markës Festina. Ishte shumë e vështirë. Pse që e vështirë? Se klientin nuk e besonte, por unë duke firmosur kontrata të regullëta me të gjitha kompanitës funitore dhe me të gjithë funitorë të mi, unë sot kam certifikat për shdo produkt që unë shes. Marim një fabrikë që quet Luxotica në Itali. Mua më vjen qdo fillim viti, qdo janash, qertifikata, qertifikata që duhet a vendosë ta skanoj klientit e xhami dhe të thotë që ky është një rishitës i autorizuar. Pasi u hap ky dyqan dhe fitimet u shtuan ndjeshëm, unë mendova që një pjesë të artikujve të këtij dyqani ta kalojat te dyqani që që kishte ngel akoma me emrin Beauty Shop Spiro. Do të thonë, Brilant duhet të hapej tani në çdo vend. Do të thonë, ideja e Brilantit ishte që Brilanti u hap Brilant Jewelry and Watches do hapnim brilant Bags ishte vazhdimësi e projektit që unë kam ndëruash. Brilliant Bags and Accessories. Do me thënë, a i dyqan do të kishte çanta dhe aksesor për femra dhe meshkuj. Në vitin 2018, në një nëntosh, ka hapur dyesht, do me thënë, nga Beauty Shop Spiro ka kaluar në Brilliant Bags and Accessories ishte dyqani më modern një kohës, dhe vazhdon të jetë dyqani më modern një kohës, që nga viti 2018, me një shumë lojshmëri, markash, modelesh, qanta për gra, për meshkuj, për uh, vajzat vogla, veshje, këpuc, qadra shiu, uh, valigje dhe qdo gjithë tjetër. në këtë moment, në vitin 2019, pas një vizite në shtetet e bashkuarat Amerikës, unë pas që aty, përdoreshin shumë shtëpit Airbnb dhe Booking. Pasi u ktheva nga Amerika, kisha një apartament të vogël, 20 metrë katrosh, dhe e hodha si ide në familjen time që duat të bëj një apartament Airbnb. Në momentin e parë, të gjithë qeshën, më thanë që shkjo si do vi turistin 8-7 si, si mund të jepet një apartament në lagjën e retë qytetit, uh, unë i thash që do të aprovoj se si që kam provua shdoj gjë në jetë dhe më ka hecur, do të aprovoj dhe këtë se Su mbas gjë. Nuk do u mbas asnjë gjë. Do ta hap me qira në do këtë ambient. Nuk do ta hap Airbnb, po ta hap me qira. Pasi ë uh, u rikonstruktua ky apartament dhe u hap turistët ishin të shumë në numër që filluan dhe rezervonin dhe më vlerësonin me nota maksimale. E gjithë kjo frym erdi nga shtetet e bashkuarat Amerikës pasi unë u ktheva nga kjo vizitë. Më pas, Me një fjalë, na frimajnë imperialiste, realiste. Ja? <laughs> Tamash. <laughs> më pas, unë mendova që këto apartamente të ishtoja dhe një vit më pas realizova dhe një apartament tjetër. Në emrin e biznesit që quen këto, këto quen përsëri sëri Luxury Apartments. Një loj hotelerie. Nuk është hoteleri, po janë apartamente që i marin turistët me me qira ditore, 2 ditore, 3 ditore, 10 ditore e më radhë. Në këtë, në këtë moment, unë vurare një shtim të kërkesave dhe vurare që Gjirokastra po e cëtë mirë në këtë rrugë. Turistët nga kanë vlerësuar me nota maksimale, kemi marë nota sot në booking për shëmbull, Brilant Luxury Apartments mba një notë 9.9. Jemi me 9.9 notë. Do me thënë, jemi të vlerësuar me nota maksimale dhe për shërbimin që ofrojmë turistve, po dhe për të gjitha orendit që apartamenti ka brenda. Do me thënë, turisti vjen me duar në gjepa dhe nuk ka nevoj të mari asë një gjë me vete. At, I gjend gjitha. Aty gjend i gjë, qdo gjë derit e vaju lirit, derit e uj në frigorifer, derit e një mbërësir tradicionale që ne ja që turistit dhe qdo gjë tjetës. Me që është janë artikur pak luksi ka masivitet apo në shtresat e mesme dhe të varfëra e kanë të vështirë të apërbalojnë të regun në cil... e artikuve të uaj? Në, në artikujt e dyqaneve, po so, flasim. Atëhere... Uh... E a pak luks këto në faktë. Atëhere, atëhere. Në vitet e para, në 2011 në që u ha Brillant Jewelry and Watches, unë uh, u un, mundova um të isha të një shtres e mesme dhe lartë. Se atëhere në ato vite kishte edhe klientel, kishte edhe, uh, do me thënë, edhe nuk ishte edhe largime nga qyteti, do me thënë, qyteti ishte më i plotësuar. Ishte dhe para piramida, shvarë, do thua. Ishte qyteti më i plotësuar. Në atë moment, në atë moment, uh, unë isha, do me thënë, kisha artikuj të një kategorie të mesme dhe të lartë. Por, duke par një zbrazjet e qytetit, duke par uh, një rënjete ekonomisë, Uh, duke kaluar një pandemi zbrita. që që fort e fort ekonominë e gjithë botës jo të Shqipërisë, po, pak. po ekonomia e Shqipërisë ishte një ekonomi uh, në rritje dhe hëngri goditje që do doj vite ta marri veten. Do me thënë, në këtë moment, uh, unë filova dhe zbrita pak nga kategoria e produkteve. Nuk mbaja 16 marka orësh të një kategorie të mesme e të lartë, po mbaj 10 marka orësh, ndërko kam fut dhe 6 marka orësh, më kur masive, themi, më masive. do me ma thënë, për t'i shërbyrë të gjitha shtresave në qytet. Më goxha, gë gëgja, historik, para e bukurës. Shumë e mi. I falenderë. sa ta ka ndryshuar jetën nga kjo një sjere, cila është jetat të ndë në bisnes, do me thënë jetat e sot me të dhe që të mësuan këto 30 vjetë? Uh, Atëhere, unë kam qënë dhe jam gjithmonë duke vazhduar dhe plotësuar ëndrën time të nisur që nga viti 1994. Një, u futën në jetë të re? Janë futë në jetë të re dhe vazhdoj të studioj dhe të ledzoj dhe të, dhe të shikoj dhe në botën jashtë se qëfar duhet të bëj më mirë për këtë biznes që unë kam në qytetën e Gjirokastrës. Kastrës. Do me thënë, unë në shdo shëtitje që bëj qovë dhe për qejf me familjen, mer. unë marë dhe siel në qytetin e Gjirokastrës. Dyqanet e mija sot, janë dy dyqane, që mbaj nëmëri brilant të dyja, që po ti mbledhësh apo po ti ndash të gjitha bashk, janë disa dyqane në një qendër tregtare në Tiranë. Do të thënë, disa dyqane bashk janë të mbledhura në një dyqan intensive. Dyqane, intensive, po. Pa. Cilat janë bështetës të parë e, e, për, e përsonit e familjen dhe nuk familia, një një qipërës. Familia ime, familja ime është një nga mështetësit kryesosh, e, e pa ta dhe pa mështetin e tyre, unë nuk do isha sot kjo që jam. Pa. Greqia dhe Qipërua, ishin vëndet e para që pe, në një moshtë të njomë dhe si të dukun. Lefteri, babaj tënë dhe unë, i pam ato në kur ishim dhe sa vjeç bura, dhe s'e nëse <gjë> e kupton të që Shqipëria që e mbilur dhe në eshin të varfë nuk i shimdo. Jam, jam shumë i... Ti i pe në i moshtë të vogël, si një djalë të i vogël të si do duku kur i pe? Jam shumë i lumë tërsh që i kam parë në i moshtë të vogël, por ishte edhe pak shumë e dhimshme duke krasuar me realitetin që ne jetonim këtu. Do me thëmë, kam shkuar në Qipro, dhe ne nuk njiknim asgjë prej atyre që unë shikoja. Do me thënë, ishim jeres të mbyllur në Guatsk, që dollëm nga Guatska dhe ishim si, si fëmi, unë isha fëmi realisht, po dilim dhe shikonim gjëra që ne si këshim parkur. Në familja kjëroja apo në treg të të sumar? Në, në gjithë Qypro, në gjithë Grecinë që kam vizituar që në vitet e para, në 92-93, po dhe në familjen që jetoja aty që një jetë moderne luksi. Po që pa të bënde për shtypje kur dilje n më bënin përshtypje çdo gjë që un shikoja, pasi çdo gjë ishte ishte e re për mua. Do të them, nuk kishte asgjë që mund të thoje që këtë gjë unë kam parë aty ku jetoj. Asgjë, ishte çdo gjë krejtë kundërt. Mirë të bëri kjo apo okay. kjo? Kjo më, më ka kjo më ka formuar, të... kjo më ka formuar shumë dhe kjo më ka bërë kjo që jam sot. Ja, mirë. Si dole në treg të madh, nëse ke dalë dhe cila si përmarrja të ndesot pavarësisht se po, atëherë, atëherë, projektet e Unë dolla në trekt të madhë si që u shpjegova dhe pak më parë. Si përmarja i me sot është, kam dyqanin brillants argjendari ose ta themin anglish gjullëri e nduocis. Uh, kam dyqanin brillants bags accessorize, kam apartamentet brillants luxury apartments të cilat janë... Sa shtretër bëhemi? Uh, bëhemi gjithsej 6 uh, shtretër në të ardhmen kam në plan të shtoj apartamentet, se ajo është e ardhmja e këtij qyteti. Në apartamentet në pallatin që je ti apo do marrësh më diku? Ë do gjej mundësit qovë dhe ti marrë me qira dhe ti, ti bëj apartamente erbinde. e rbindë. E shëfë me interes të një? Po, e shikoj me interes, pasi qyteti ka një zbraje zjetë të dukshme. Do ishe më mirë, po të kishe... Ja, më falë, sa ta... Po të kishe zgjedhur një loj tjetër bisnesi? Jo, un jam shumë i lumtur dhe di ta bëj shumë mirë këtë që di të dë, të bëj unë. Me këtë që nisi sot, je penduar ndonjëherë thoshe mos i gjuaj vajtë ushqimin, përse meqë ushqimi njeriu sflet do të dhe i vafërim i vafërim i madh do haj. Un kam një parim, un kam një parim në jetë që uh, un di të bëj mirë këtë gjë dhe un në fush tjetër nuk futem se nuk di ta bëj. Në një lloj biznesi tjetër do isha kaq i suksesshëm. Nuk e di, se di këtë, nuk e di këtë pjesë. Po qëfar do të këshilojë një djali të ri që don të futet në këtë rrugë, do të, do të rekomandoje dhe që lojë bisnesi mund të ndihte a e njeri, si pas këshilës të ndihë. Sot... Erri, me gjithë e je e ri, edhe në moshën që mund të këshilojë të tjerët. Po, sot jemi në një, në vitin 2024, dhe vitin 2024 është një vit shumë i vështirë për të marrë një si për të re dhe për të hapë është Po, dhe për të filluar një biznes të ri. Ö, është shumë e vështish që t'ja për shkëshila asot, pasi unë e kam njësur nga zero dhe jam sot këtu ku jam se nuk mund të anis sot një gjithë, sot, e, sot edhe unë të anis e kam shumë të vështirë. Do me thënë, kjo hetësën rjedhimisht nga zeroa të, te të numri që jam sot. Po të njëse sot, do njëse këto artikuj, këto element, apo do njëse një loj tjetër? Ndra ime, ndra ime, që kur kam qënë 13 vjetës dhe deri më sot, ka qënë vetëm këto artikuj. Dhe vazhdoj të akem ndër, dhe, dhe kur vete në shpi që qëtësohem dhe që... Drishimi brillant, doja ato gjërë. Po, doja brillant, doja luksin ja brillant, doj dhe, dhe kur vete që të ha drek në shpi, nuk më pushon telefoni nga telefonatat, nga klientët, nga, nga, nga funitorët, nga bashkëpuntorët, nga, nga gjithë, dhe telefoni tim është i hapur 24 24 vetëm për t'ju përkushtuar dhe për t'i shërbyer biznesit tim. Je i goditur nga kërkesat? E... Po, jam i goditur. Shumë gje mirë, se ndonjëherë kriohet idea sikur janë gjërat e luksit janë më pak konsumueshme për arsye të çmimit, po nuk është ngat. Po, unitim në Kipro thoshte një shprehje. Jam i varfshëm pra ndaj do blej produkte të shtrejnëta. Si pas më disa anglezi. Po, po. të kalojnë pak më gjerë. Si e shë e bisnesin e qytetit tonë dhe zhvillimin ekonomik në të rësi, për qytetin dhe zonën, si e gjikon, si një njeri që ke bërë ekonomin të ndët private. Nuk e... Ju kuptoj. Sot s'kemi as plane as e as programe shtetërore të më dha, ekonomia bazë është ekonomia e privatit. Ju kuptova Pavarësisht nga programimi i shtetëror dhe qeveria që po, bën. Po, ju kuptova drejt. Atëherë, ë zona e Gjirokastrës Këtu zgjate pak më abetin, po, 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 po. se po. mësojmë të gjithë. Po, zona e Gjirokastrës ka qënë një zonë që gjatë gjithë kohës ka pasur të ardhura nga fushat të ndryshme. E, por, e, që pas viteve 2018-2019 dhe në vazhdim, po pëson një zbrazje qyteti që është e dukshme. Sa do të dua unë të ambuloj, apo të doj dikush tjetë të ambuloj, kjo zbrazje është edukshme. e dukshme. E ardhëmi a këti qyteti për mendimin tim dhe me investimet që janë bërë në pazarin karakteristik, e ardhëmi a këti qyteti në vetëm turizmi. Do me thënë, në qofë se e, zdo kishtë edhe turizmi, kjo qytet që e pa të ardhme. Po kjo qytet e ka të ardhme, e ka të ngritur, e ka rrugën të hapur, për të hecur vetëm me turizmin, jo pa lëm pas dore dhe bizneset e tjera, por turizmi ishte ardhme e këti qyteti. Do me thënë, unë mendoj që vetëm me turizm mund të hecet para tani e tutje. Me këtë rënjet drastike të numrit të qytetarve të gjirok të qytetit rethit, qarkut, të edhe gjithë jugut, kështu. gjithë jugu, gjithë jugu ka një rënje drastike. Ka emigrim, ka dhe emigrim që ven nga Tirana në gjithë por uh, Gjirokastra shumë e goditur, me goditur nga gjitha qarqet e vendit. Si e shpikon, kur e me uh, ndonë ti për vete, pëse ikin njerëzit? Njerëzit ikin... Kur se, mund të bëjmë për kopi këtu? Po, njerëzit ikin se nuk e kanë, uh, do me thënë, nuk, shik nuk shikoj një dritë jeshile, dhe i duket, do me thënë, në pamjet të parë, si kur jash do të gjeja dritë jeshile, dhe shumica e familjeve e kanë gjetur. Nuk, do me thënë, kanë shkuash dhe e kanë gjetush. Se në botën jashtë, vlerësohet shumë dituria. Vlerësohet vlerësohet jashtë mase një njeri që di të bëjë diçka. Do të thënë, ë po shkove jashtë dhe je njëri i aft në atë shkollë që ti ke mbaruar, është e sigurt që gjen punë. Po shkove jashtë dhe ti di të bësh një menaxhim biznesi të shkëlqyer, është e sigurt që gjen punë. Ndërkohë që këtu ë për të qenë koshient edhe pagat janë deri në këtë moment tani ka filluar një rritje që mesa kanë vërej. Po deri në këtë moment dhe pagat kanë qen kanë lënë për të dëshiruar. Uh, un aktualisht kam 4 punojse uh, në bizneset e mia. Çi paguaj? Çi paguaj? Uh, Do të thënë bashkë me mua jemi 5 të siguruar në sigurime shoqëror në paga në të gjitha. Uh, ja munduar që punojësit e mi uh, të kenë punë të sigurt, uh, pagë të sigurt dhe bonuse uh, që të të vlerësohen për atë punë që bëjnë por sa do që unë po mundohem, ikja, unë e shikoj dhe tek njerëzit që në rëthojnë, ikja është një fenomen që mund t'a quash nga hali i njerëzve që nuk e gjenë do të... Mos është bërë dhe pak si mod kjo psikologi? Si është dhe pak si mod, është dhe pak si mod. Hajta provojdo iku filan, i filani, po, djali po, filan, të ikide unë. Po, është pak si mod, po ato që ju thash para pak më parë, kanë të bëjnë dhe me të gjithë këtë do. Thënë, nuk e gjenë vetën dhe njeri largohet me që punon dhe hotelin, si e shë hotelerin dhe për turizmin? A, atere, e, e, e the, atere, atere, po. atere unë se kam hotel, po e kam strukturë akomoduse, po, min, prej taf. gjasht uh, shtretër. Po. Në këtë struktur akomoduse, uh, unë e shikoj që mundet të punosh mirë, por aktualisht mund të punosh nga 60 deri në 90 ditë të vitit. Do me thënë, dimri është shumë i ftohtë në ekonomin e hotelerisë. Do të thënë, duhet bërë diçka që të nxitet dhe turizmi dimërorsh. Uh, Siç kemi vende si ë uh, Greqia që kemi afër Janina, Metsovo, Zagorohoria dhe gjitha këto që janë që punojnë fort dhe dimrin. Si mund të bëhet kjo tek ne? Uh, kjo se e vërtet është që tani është po thoj se bosh. Po, po. Kjo ka filluar të bëhet, po të shikosh të vësh bujtina në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, ka filluar të bëhet, po do do doj kohë të realizohet dhe kjo kohë do të marrë disa vite derisa këto bujtina të jenë në nivelin europian, të kenë ngrohjen, të kenë rrugën, të kenë ujin, energjinë e pandërprerë, e shumë e shumë gjërat të tjera. Do me thënë, kjo do, do marri dhe një 5 vjeqara, ako ma mendoj. E, për zonat rurale, thua, do mëndë për fshatrat më po, uh, thellësit? Uh, për thellësit, në këtë rast thash për thellësit, për zonat rurale, por uh, edhe në qytet do dojnë nëzitje, do nëzitje, uh, do me thënë... Se për zë orëhorja dhe këto zonat e janinës që i kemi gjithur, po thua e se janë një natur me ne. Tani, i, jam shumë dakord, po zë dhe janina me që në gojë, kanë uh, 6 vjet apo 7 vjet që e bëjnë këtë punë. Ne jemi filiza të rinj në në këtë që po bëjmë. Do të thënë do duam dhe ne të piqemi dhe të rritemi në punën që bëjmë në, që, në, që në. të harrim në standardet e tyre. Do të thënë dhe ne harrim shumë më shpejt se ata për arsye se ne kapim teknologjinë e fundit që ka po, dalë. Po, ashtu. Do të thënë ke një favor. Ne sot kemi uh, një Albania që marrim një certifikat direkt dhe ashtu, greku akoma s'e ka. Ne sot kemi një uh, sistem fiskal të fiskalizuar që Greku e bëri pak pas nesh. Do me thënë, neve kapim gjithmon trendin kemi, e kohës. Kemi ecu kemi, me, jo, me, me modernitet. Iriu, do me thënë, e reja gjithmon bëhet e re. Filona i stadi përbaruar. Po, po, po. Je pishma që nuk e ikur si shumë të tjerë? Uh, Mua, në qytetës, nuk dua të them që nuk kam ikur se s'doj atikja, po këtë njëseqfar. Më kam bajtur uh, një moto tani kam bër gabim apo kam bër mirë, këtë gjë do t'ia ja lëm kohës. Motulla që më ka mbajtur mua ishte më mirë i pari fshatit se sa i fundit i qytetit. Por ka një gjë që mua këtu më ka mbajtur gjithmonë ana ekonomike. Në rastin që unë nuk kam, ekonomike, unë nuk kam bëj, si mua, nuk hecen, ana ekonomike, unë nuk kam më çfarë bëj si të gjithë shokët e mi. Në rastin që mua ë nuk më hecën ana ekonomike, unë nuk kam më çfarë të bëj këtu. Domethën, uh, deri në momentin që bizneset e mia hecin justifikojnë. Justifikojnë veten e tyre, unë do jam këtu. Do jam në krye të punëve. Mos sa ras... kur ajo orë që të mos. Ti je si më Do t'ja lëm, do t'ja lëm kohës. Ë uh, kam, do të them, e kam dëshirën që mos largohem kurrë nga ky vend dhe të gjitha uh, përpjekjet dhe të gjitha projektet e mia ti bëj në këtë vend shokët e tu që kanë ikur, besoj ke plot brezit tënë që kanë ikur dhe vine shofim punut të ndërjë si thonë, ore më mirë ti kësike dhe se sa ne që ikëm, apo janë dhe këshu dhe këshu. Ka shumë arsye që shokët nuk e thonë atë, arsye të shumë ta janë duke nisur që nga pjesa e shkollave të fëmive që ata kanë quash, edukimi fëmive. Janë më të kënaqur. Po janë më të kënaqur dhe ata kur vinë këtu, vërtet un mund të kem një anë ekonomike. Vërtet ai s'e ka një anë ekonomike dhe vazhdon punon aty vetëm për bukën, por ai ka të siguruar një shkollë të fëmijëve që nesër deri del në jetë dhe ky fëmijë e ka të siguruar jetën në atë vend që ka shkuar prindi i ti. tij. Domethën, shumica e shokëve të mi, e miqve të mi kur flas telefon më thon, ikëm për fëmijët, ikëm të sigurojmë fëmijët. Dhe kjo është njëra arsye që ngrej një pikpyetje dhe të mua. Do me thënë, apo bëra keq. Por un fëmijët e mi do t'i shkolloj, do t'ju hap rrugët e jetës që të shikojnë dhe të shkojnë aty ku duan ata të studiojnë, në Shqipëri, në Shqipëri, në Europë, në Europë, në Amerikë, në Amerikë. Do të thënë, fëmijët e mi do ta kenë rrugën të hapur nga babai i tyre dhe nga nëna e tyre. Në qoftë se ata e gjetën rrugën të hapur, le të shkojnë ku të duan. E kisha këtë pyetje, çfarë do t'ju japësh fëmijëve në jetë? Atëherë, më dolet i vetëm shtek po më At, jetën. Atëherë. Unë kam, uh, jam i martuar që prej vitit 2009. Kam tre fëmi. Kam, uh, jam i martuar me bashorte Elva Ligun dhe kam tre fëmi Markella 13 vjeqë, uh, Melina 9 vjeqë dhe djalin e Sapo Lindur, Mikel, I, i pashme jetë, i pashme. Falem deri që është 10 muajshë. Uh, rruga që unë do të japë fëmive të mi është që unë të siguroj një rrugë të shtruar që ata të zgjedhin vet ku duan të shkojnë. Duan të shkojnë, do të thuash këtu apo do të japësh disa të të variante. Ta zgjedhin vet, ta zgjedhin vet, ta zgjedhin vet. Ta zgjedhin vet dhe të shkojnë atje ku kanë prirjet e tyre. Nuk duhet të bësh shkollë me pa se do mamaja apo babai të vej për ekonomik. Jo, fëmia ka prirje për këtë fush do shkojë për atë fush. Atje ku ka dëshirë fëmia. Ë edhe një herë po i kthemi kësaj, si shpjegon një zbrazje që poson qyteti dhe rajoni? e preket i dhe e komentove si pas pikpamje sënde dhe vëzgjimive që bënë vetë, po mund të ketë në një op, e, vështrim tjetër? Unë, unë uroj, uroj me gjithë shpirt që të gjithë ata që kanë shkuar sot në emigracion të bëjnë një farë ekonomia aty ku janë dhe uroj dhe ju bëj dhe thirje që të kthehen dhe të investojnë në qytetin e Gjirokastrës pasi e ardhmja e turizmit këtu në vitet e ardhshme do jetë e sigurt. Ëh, na na brezit tonë dhe nga njohja që ti, janë kthyer njerëz të tillë, moshatar të tu, domethënë. Siç dhe... ka ikje të shumta, ka të pakta dhe kthime, të pakta. Sa mund të jetë kjo? Është 10% që kthehen. Po mirë, mirë, është një shënjë mirë pra, më jetë. Ëh, ka një shënjë të mirë, po kjo s'do të thotë se ata u kthyen dhe do rinë përfundimisht këtu këta njerëz janë kthyer se nuk kanë gjetur dritën e yshme aty ku kanë shkuar. Tani do rrin këtu apo do kthehen përsëri aty ku ishin, këtë nuk e di. Kan ardhur për për çështjen e se s'kan pas dokumenta ku ty nse. Jo, them për për të qëndruar gjatë, se kështu marrëdhënia me shtetin do të mbajnë ato vendin atyre. Po. Po tu ishe administrator i qytetit, ç'do ndryshoje në trajtimin e tij? Tani kalojmë një pyetë pak më të gjerrë dhe më vizionare edhe në përgjira që flasin përgjira që si kemi në, në dorë në kuptimin se nuk e administrojmë ne, po nuk të ndalo njeri që t'japim opinion. Po, unë... Uh, ti e një administratori mirë i, mir, i punës të ndë, i familje së ndë. Jam shumë d'akord, por... Tani, e zëmë, sigur të dhëmë, administrator, manager të kytetit një rogasës. Në qofë se do isha administrator... A më vini do të uaj, nuk të dhëmë, jo. Jo, jo, e, e kam shumë mirë punën time që kam. Në qofë se do isha administrator, do t'i bëja me shumë për kushtim të gjitha punët si që po i bëjnë në biznesin tim privat. Do me thënë, nuk do mendoja ndoja kur për lodhjen time apo për, për azit tjetër, po do me vetëm të bëja gjera të mira për këtë qytet, si që sot kam bërë. Do me thënë, kur kalon pranë dyqaneve të mija, aty shikon në tamam një të një shie europiane. Do me thënë, kalon dhe nuk shikon... Nuk shik... dalon nga një jashtetit. Po, nuk dalon. Më kanë ardhur... Uh, uh funitor dhe dhe bashkëpunëtor nga e gjithë bota që kanë kanë parë dyqanet dhe kanë ngelur të magnitush me të cilat shtete punon më shumë. Atëherë un punoj me Italinë, punoj me uh, Grecin, dhe punoj dhe me kompani uh, nga vende të tjera por që janë ekskluziv për Shqipërinë. Domethënë janë vërtet uh, shok të mi nga Tirana apo nga Durrësi apo nga vende të tjera që kanë përfaqësitë e tyre në Shqipëri dhe është e nevojshme që unë të shkoj ta, ta marr këtë produkt te fabrika. Në dhe në gjithmonë kur -gjithmon, flasim me ratën e trajtimin të qytetit ton, ç'mund të bëjmë më mirë ne të gjithë bashkë. Bashkia, politika, shteti privat i qytetarët vet detyrat që kanë. Se kemi dhe ne përgjegjësi për trajtimin e qytetit. Çdo njerëj, çdo njerëj, çdo njerëj e, e di shumë mirë se kush është e mira dhe kush është e keqja. Do me thënë, që do njerit di shumë mirë që, që të hari që të bëj një gjithë të mirë, duket gjeja e mirë. Nuk është e nevojshme me të reklamojmë gjënë e mirë. Gjëja e mirë duket, që do dhe aji që bën mirë dhe aji që bën keq në thonjë e di shumë mirë që, që ka bërë mirë apo ka bërë keq. Së mund të, së amësojmë neve se si duhet bërë e mirë dhe si duhet bërë e keqëja. Je janë të rësuar në shëkjata dhe bisnesit dhe në këto forumet që, që nuk e di me, me detaje se si organizohen, At, po... Atëhere, unë jam... Bëhet një jetë e tilë uh, mardhënjes organizative, po, kolektive, e po, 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 këtë ju po, në po, përvoja është mi po. disjush. Unë jam antari dhomës trektis prej shumë vitesh. Ajo, tradicionalja dhomës. Tradicionalja. Uh, Dhe dhomës trektis në kam bajtur gjithmonë të organizuash për hirtët të vërtetës. Ka një aktivitet? Ka aktivitete, ka një dark mbydhje fund viti që e bënd të përvitshme, fal kjo dhe drejtuesit të dhomës se mund të jetë një drejtues tjetër që nuk e bën. Ë realisht jemi ndier të organizuar nga dhoma e tregtisë, realisht për të qenë real. Po dhe nga organet e tjera të qeverisjes vendore apo qendrore kanë qenë bashpunues kur ka pas probleme. Do të thënë, kemi qenë goxha bashpunues në të gjitha vitet e biznesit tim me të gjitha llojet e e politikës që qarkullon lokale apo qëndrore, kanë qënë bashkëpunues. E, sa të afruar nga politika dhe kjeverisja e ndjeni vete ju, biznesmen të rinjë të suksesu? A ju, më sa themi në mënyrë në shumë popullore, ju avarin, po, mm. në mënë, ju afrojnë dhe ju kërkojnë me ndimë, se një njeri u të zotë nuk pëson gjithë ta të bësh mik e shok edhe të të këshillohesh me të të lutosh. Re, realisht, realisht në në të gjitha takimet që bëhen, ë këtë nuk e kam si vërejtje, po po e kam vënë shpesh. Po të vërejtë po të bësh bëj Jo, shpesh herë kam vënë në për televizione që realisht është një një listë listë marore që janë të njëjtit njerëz që marrin pjesë në një dëgjes publike, në një aktivitet në i gjë, dhe Shuk, realisht unë nuk kam qenë kur pjesë e këtyre. Asë njëherë nuk kam marrë pjesë në asë një takim dhe në asë gjitë nga këto. Si që të thash dhomën e trektist që kam qenë, në këto nuk kam qenë kur, ju mund të keni parë se i qytetari i qytetit Gjirokazës, që nuk kam qenë kur pjesë e tavoninave. Pse të do të kjo një që, mos, mos afrimi një uh, i një kategorije ose i gjithave? Nuk është ësht, uh, me tendencë kjo gjë, th Ka ngell një listë emërore që le emërojnë... Betemi të klasi, një klasi. Të, të linja klasike. E, të vemi të një tem tjetër që se kemi bisetuar, po tani më, më linjë një mendimi, të sponsorizimet dhe ndihma për jetën kulturore dhe shpirtërore dhe pedagogike të fëmive, të sharsimit, mjekësis, osë invaliditetit, osë, në, Zakonisht, vjen një orë që sponsorizojnë bisneset e mira, do të cua shi që unë nuk të jem vip i Shqipërisë. Nuk e di unë se saj, unë duhet të jeshtë e vipat e Shqipërisë, po me gjithë të gjithë mund të gjith bëjmë një kontribut për sektorët që kanë nevoj për mbështetje. Po. Për shumë, një shkolle, një spitali, një azile i plekjive, një shkryntarëve dhe artistëve që kryojnë mirë, po që mund të kënë të ardhëmat vogluara, se trektia në më shumë para se të tjera, se e, sektorët e po tjerë. Kjo nuk është një sekret. Atëherë, unë me ajsa kam pas mundësi, në qdo rast kam qënë pjesë e bamirësive apo e këtyre sponsorizimeve të vogla, ajsa mua ma lejon ajsa mua ma lejon bugjetim ajsa ma lejon bugjetim se tani familja është zgjeruash të ardhurat vërtet dhe mund të kënë rënë pak për arsujet që thamë pak pa. nësipër dhe familja madhe kërkon dhe bugjet të madhe Si është kjo gjëndje e sponsorizimeve dhe ndihmave në sektorët e dobet të ekonomisë dhe, dhe, dhe të njëzit e dobet? Se shokjeria ka gjithmonë njerës të fëqishëm, po ka dhe një shtresa që ka nevoj për mbështetje. Si e mendon këtë humanizmin dhe kontributin financiar për këta njerës? Në që moment duhet dhuruash dhe duhet ndimuar dhe duhet bashpunuar për njerëzit në nevojë unë unë si, si person jam munduar gjithmonë që të kem të marr nisma personale në çdo organ ku kam qenë vetë, te do me tregtis kemi marr një herë një nisëm për për shembull mund të përmend po patjetër kemi marr një herë një njënjën... nisëm në shoqëria kanë nevojë të dëgjoj këto po, spiro, po, po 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 se njerëzit e, e, e dëshpëruar që kanë një fatkesi ekonomike, e lëshojnë vetën në një dëshpërim. Po, Duhet të mendojnë që ka dhe dikush që mendonë, pa varësi se unë jam mirë për vetën time, nuk kam nevojë të më ushqeshti, po, po mirë më vjen të atë dëgjoj. Ne, ne morëm një, një grupë biznesesh nga dhome të rektis, propozuan dhomës të rektis, që ti propozuan të ekshivit bashkja këtë gjirokastër, një nisëm për edjela pushim. Do thua shtipo edjela pushim është jam shumë dakord se un punoj si Edela është pushim për Juve. Po. ë uh, Un punoj si tim, ja jap ditën e pushimit, ditën e hënë, ditën e martë kështu, nuk ka rëndsi, domethën ë uh, i jap kur dua un dhe kur ma kërkon ai ditën e pushimit. Por problemi është që po të vemi pak më jashtë kufirit shqiptar, shikojnë që është me ligj që dita e diel është ditë pushimi dhe ti nuk gjen dot asnjë dyqan të Hap. hapur. Kur flasim, mirë është Kur flasim, kur flasim për dyqan të hapur, ne nuk flasim që të mbyllet restoranti, as fast foodi, as mbultoria, farmacia. As farmacia. Do të thon janë disa ë uh, disa shërbime disa që... shërbime që do vazhdojnë. Më. Por ë uh, duke par janinën që kemi më afër, dyqanet e rrobave janë të gjithë të mbyllur ditën e diel. ë uh, do thua ti pse se bën ti bëj ti i pari, se mund të bësh ti këtë pyetje, bëj ti i pari. Po unë nuk mund ta bëj ku nuk e bëjnë të tjerët. ë uh, duhet një nisëm të zyrtarizohet, ndoshta nuk e di ka kompetencë Këshilli Bashkiak në me ligj që mund ta ta kalojë në Këshillin Bashkiak dhe të bëhet një nisëm e tillë dhe të finalizohet që të ketë një orar, një ditë pushimi është shumë e shumë gjëra të tjera që që kanë të bëjnë me biznesin. Dhe do me që që një nisëm tjetër që mund të e përmendur ose që të ka shuar në mend dhe mund ta propozosh. Ë uh, jam duke studuar një nisëm tjetër me ta pasur uh, gati do të ta, ta do ta konkretizoj. Mirë dhe po t'i vëm një mbyllje më abetit përveç pjesës e lirë që do thua si qartë me rakja këj vetë, ku t'ja dedikon suksesin Brilandi? Atëhere, si që thash dhe pak më e pash, e the, po tani, si në përgjubizim, familja ime është mbështetja kryesore, supporti im shumë i fuqishëm ka qënë familja e dytë timja në Qipro, nuni im dhe gjithë familje ti, të cilët më kanë dimua që im baj mardhënet të, të shkëpqyra dhe shkojmë shdo vitsë, më kanë ndihmuar me anën financiare të parë që unë nisa këtë biznes. Ëh bashortja ime është një shtyll kryesore në këtë biznes që unë bëj, mban peshk kryesore dhe ajo. Ëh dhe familja ime me babain tim Lefter Ligu inxhinier, me mamën tim me Lefterin e njohur Vitoria Ligu farmaciste e jetës në Gjirokastër. Të gjithë këta janë mbështetja ime kryesore në këtë që unë jam sot. Familja. Brilant uh, është një emësh që do të trashëgohet brez pas brezi dhe uh, jo pa qëllim unë shkova në ministri dhe bëra dhe mbrojtje në emrit dhe sot që pse, flasim... Pse, kështu duhet bërë? Po, dhe sot që flasim, Brilant është uh, markë e registruar me ligjë. Mbrojt me ligjë. Mi, mi ne urojmë që Brilantit të shkërqe gjithmonë të mosën basi kur ndryqimin zakonisht unë lë një hapsir të lirë të në fund, do. për të thënë një riu iftuar, në një që unë s'kam mundur të kap në pun e tia dhe nga, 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 nga aktiviteti ti, ose në një dëshirë të thjesht që do të uroj njerëzit, klientët, qytetin, shokët e ti. Atëhere, në fund të kësaj të këti emisioni, unë dua vetëm të, të shpre falenderim dhe mirë njohje për të gjithë qytetarët e qytetarët qytetit të Gjirokastës që kanë qenë suporti im më i fuqishëm në këto 30 vite biznes. Viti 2024 është viti i 30 vjetorit të aktivitetit të dyqaneve brilantës, të emrit brilantës. Uh, unë duat të falenderoj qdo klient që nga viti 94 dhe deri në sot në 2024 që ka qenë pjesë e rrugëtimit tim. Duat të falenderoj qdo organ të çeverisjes vendore apo qendrore që më janë gjendur pran, duke më hapur një derë dhe duke mos më penguar në këtë aktivitet që un kam ndërmarrë. Dua të falenderoj dhe ata që më kanë penguar, pasi më kanë mësuar që un të jem i fort si ky që jam. Dua të falenderoj ë të parin fare Nunin tim në Kipro i cili më ka mbështetur që në vitin 92 ë se pat pa mbështetjen e ti nuk do isha dot ky që jam, do isha apo s'do isha ky që jam. Dua të falenderoj familjen time që më ka qëndruar pranë në çdo lloj iniciative që un kam shprehur dhe që kam zbatuar në jetë. Dua të falenderoj të gjithë median lokale të cilët më kanë qëndruar aq pranë në çdo lloj interviste, në çdo lloj emisioni, reklame televizive dhe çdo gjë dua t'ju falenderoj së fundmi juve që më thirrët në këtë intervistë të parë të jetës time. Ah, shumë. Pasi ka qenë herë e parë në jetën time që un jap një intervistë në një emision televiziv, ë në Odën e Ismail Kadares. dua të falenderoj ë dhe çdo njeri që më ka përkrahur në jetën time. Mirë, faleminderit Spiro të urojmë të tredevjetori në aktivitetit dhe të na festos shësa më gëzuar dhe të mbledhë sa më shumë njërës. Besoj se shë një, një intervjys me interes në fushë e biznesit, e falenderojmë në njërës piron dhe eftojmë edhe biznesmentet tjerë, në sektor të tjerë që kanë ardhur, që kanë kontribuar, të mund të vinë në emision, të mësojmë për njëri tjetrin, të japim publikut një informacion dhe një, një pami reale të jetës ekonomike të rethit, po dhe një të përvojës personale të njerëzve që duan të orientohen në trek. Falem deri për shikimin.